Të nderuar miqtë e ungjillit, të dashur vëllezër dhe motra, më Krishtin Krishti u ngjall. ë uh, Ja u takuam përsëri në takimin tonë të ton përditshëm mesazhi u të ditës, si jemi datë 25 prill dhe kisha në ortodoksë na afron lexojmë nga letra e parë apostull Petros, kapitulli 5 vargu 6 dhe vargu 14. Ne do të përqendrohemi në dy vargje të kapitullit 5 ku na thuhet ë uh, në vargun 6 dhe 7. Por uluni pra në dorën e fortë përëndis, që të Perëndis, që ty lartsoj në kohën e durë, dhe gjithë kujdesin tuaj hidhëni mbi atë sepse ai kujdeset për ju. Apostuli uh, Petro i nxit të krishterët të porulën në dorën e fortë të Perëndis. Çfarë kuptimi kanë këto fjalë? ë uh, Duhet dim se në atë kohë të krishterët po përballon një përndiyet të madhe nga autoritetet romake që i shikonin si të krishterët si armiq të perandorisë dhe kjo filloi me djegjen e Romës që u bën nga vet Neroni dhe ai për të fshehur liksin dhe planet e tij, ë ia vuri ose ia faturoi këtë fatkesi të krishterëve. Dhe kështu që nga ajo kohë filloi përndjekja e të krishterëve që zgjati me shekuj. Të krishterët duhet të dinin se pavarësisht se këto prova nuk vinin nga Perëndia, por lejoheshin nga Perëndia dhe Perëndia patjetër që i lejon të këto prova në të mirë të kështerve, që ata të sprovojshin në besimin e tyre, dhe të besojnë në përkujdesjen e Perëndis. Pra, ta porunin veten e tyre në dorën e fortë të Perëndis, që do thotë që pa lejen e Perëndis asgjë nuk do dhe çdo gjë ë uh, ndodh për të mirë për ata që duan Perëndin, na thot apostull Pavli. Dhe përsëri në qoftë se ne lexojmë në letrën e drejtuar filipianëve, apostull Pavli merr si shembull ë uh, vet bien e Perëndis bërbinjeriu Zotin ton Isu Krisht. Shikoni çfarë i thot ai të krishterëve dhe këtu janë në rezonancë, janë në të njëjtin mendim me apostull Petron. Ë uh, kinin në veten tuaj po atë mendje që ishte në Isu Krishtin, i cili dhe pse ishte në trajt perëndie, nuk është mosi një gjë ku të mbaj fort për të qenë barabartë me perëndin, por e zbrazi veten e tij duke marrë trajt shërbëtor, u bën gjashëm me njerëzit, duke u gjetur nga pamja e jashtëm por se njeriu e poruli veten duke bërë i bindur deri në vdekje, deri në vdekje të kryqit. Prandaj, dhe Perëndia laqsoi mallarisht dhe i dhuroi një emër për mbi çdo emër, që në emër të Jezusit të përkulë çdo gjuhë e atyre që janë në qiej dhe mbi tokë dhe nën tokë dhe çdo gjuhë të rrëfëse Jezu Krishti e Zot për lavdinë të Perëndis. Prandaj, ashtu si biri i Perëndis bërbir njeriu Zoti uni Jezu Krisht e porui veten në vullnetin hynor një të njëtin një që duhet bën krishterët ta poruin veten saherë që ndodhen në sprova ha, sepse ata duhet besojnë fort që palenë e përëndis asë gjë nuk dollë dhe shdoj gjë në dollë për të mirën e tyre. Dhe uh, shikoni që farë thot më poshtë aposo Petro, që t'ju lartësojnë në kohën e dur, pra ku përëndia ka një plan që pavarësi se lejon uh, vuajtje, martirizim të kështerve, a i kërkon që me antë këtyre ti lartësoj si që bëri me Isu Krishtin birën e ti uh, bërë birë njeri dhe gjithë kujdesin tuaj hidhen i mbi atë sepse ai kujdeset për ju. Jo. Apostu uh, Petro këtu uh, na citon një pjesë nga uh, Psalmi 55 në vargun 22 ku na thuhet: "Hidh mbi Zotin mbarën tënde dhe ai do të, të mba, uh, do të mbaj. Ai nuk do të lëjë kuq i drejtit të lëkundet." Pra, Apostu Petru në thotë, mosu merakosëne, gjithë merakon të uaj, hidenim bi Zotin, sa i merakosët për ju. Pra, Zotin merakosët për ne më shumë se ne merakosën për vetën tonë, për jetën tonë, si jetën toksore, aqma tepër dhe përfitimin e jetës qelore. Kështu që në qovë se neve kemi një lojnë, meraku më tepër se ç'duhet dhe kjo kalon në ankth, në trishtim, në dëshpërim. Kjo tregon që neve uh, nuk kemi besim tek Perëndia, te providenca ynore, tek fuqia e, e Perëndis. Uh, pra mendojmë se jemi të vetëm, por uh, nuk duhet të biem në këtë gjendje ashtu si dhe biri i perëndis bërbi njeriu si njeri, si që dhe dëgjuam, ë pranoi një vdekje, vdekje kryqi, duke besuar fort se çdo gjë është me lenë perëndis sipas vullnetit hynor, ashtu siç u lutë kopshin gjithsemanis, ati i mati im, im nëse është mundur largoje këtë kup i dërimi nga mua, po jo si duon, po si don ti, kështu edhe në të krishterët do të bëjmë lutjen ton, por do të pranojmë të gjitha që na vijnë edhe mundimet sepse kështu providenca hyjnore ka vendosur për të mirën Në tonë, prandaj të dashru më krishtin, as njerë të mos biem në trishtim, dëshpërim dhe në ankim, si kur jemi vetëm, por barën e vuajtjes tja jabim Zotit, sepse aji e mban dhe më rakoset për ne, bashkëm vuan me ne, sepse apostullin nësiguron. Aji do të kujdeset për ju. Mendoj që këtu të mbyllim edhe takimin për sot, por takuar në takimin në arshëm, dhe atërën miru pafshim.